Aq i bukur, tha, sa unë s'do i ndroja asgjë. Po, mua më pëlqen shumë me tiparet që ka, kështu që nuk shoh një problem pse të bëj një hundë. Domethënë, kirurgjia plastike nuk është te perfeksioni, është thjesht si të ndihemi ne më mirë me veten dhe jo çdo rast kërkon kirurgji plastike. Ky Fevziu bën ky kirurgji plastike sipas teje? Unë e di që si ja bëni ju, po ky bën kur e shef kështu, ky bën kirurgji plastike? Nuk ka bërë asgjë. Në syrin tim kritik, jo. Nuk ka ndërhyrë, domethënë jo, asnjë gjë s'ka ndërhyrë. Domethënë atë lëkurën e tërhequr kështu si tullumbace ka natyrale. Po. E mirë. Në syrin tim po. Jo, bëra një, po bien ka shumë nga këta. Është gjenetike në shumë persona, përpos të tjerëve. Ai është i ri i përjetshëm. Jo, e solla këtu në vëmendje se e di se kur erdha aty te ju pash që e kishit atje në ekran që tregonit atë tregonit që aparaturën që ishte ardhë Fevziu edhe tash mos ka ardhë aty, ka bërë një kirurgji plastike dhe pastaj ka bërë se ai është kaq i apasionuar mbas punës vet sa edhe kur shkon për diçka krejt tjetër e bën një video dhe e nxjerr edhe bën një rrugë dy putë, po thash mos ka ardhë për këtë pjesën që për atë. Po domethënë këtë pjesën tullën Fevziu e ka komplet natyrale, po, sipas teje. Po, sipas meje dhe ja. Po ti besoj që edhe kur më shef mua nuk dyshon që mos. Unë e kam sëmundje të profesionit, po pra, që këdo person që shikoj mendoj si mund ta rregulloj për mirë. Por unë po jo, unë mendoj që jam i parregullueshëm, jam Mua më pëlqen kështu si je, për të qenë po, sinqert, në rastin konkret. Ti këtë e the mirë se the po ti ta rregulloj do bëhet jo, më keq, kështu që më mirë lëre siç është dhe. Jo, absolutisht, por ka disa persona që duken bukur në mënyrën si janë, nuk ka nevojë që të jetë çdo gjë perfekte. Dhe kirurgjia plastike është bërë për disa persona që ndoshta shikojnë ca probleme të vetja që dhe unë nuk i shikoj. Se dhe unë hasem në përditshmërinë time me pacientë po që kërkojnë. Ti vetë ke bërë kirurgji plastike? Vetëm hundën. E ke bërë atë hundën. Po ç'e keni këtë zakon që bëni hundën? Unë në fakt e kisha pjesë funksionale, deviacion të brendshëm. Ka 30 vjet. Pastaj është çik gjenetike jo, shqiptare. Jo, nuk e di sa ka që nuk ja fal një shoqes time që vajti edhe ndroi hundën. Nuk ja fal dot, nuk I përshtatej me karakterin, hunda që kishte. E kemi shumë ajo tani Se është dhe pak. Po tash po të disesh nga këto kriteret që keni ju që hunda dje, ajo ishte underre. Okej. Por hunda e saj ishte i shkonte aq shumë dhe ishte e bënte aq të veçantë sa që kur e ktheu kështu, që atëherë mu më duket e që më duket sikur ka plagosur veten. Se ti që keni këtë që i bëni? Po si e ke pas hundën ti përpara, e pas kështu si shqiponjë? Jo, vetëm pak më të drejtë dhe majën pak më të ulur për poshtë, po jo se kam pasur problem shumë të madh. Më shumë më po futa nga ana funksionale sepse kisha deviacion të brendshëm që në moshën 4 vjeçare, mamit tim e kishin thënë doktorët që kur vajzat arrin në një moshë mature, duhet ta bëj patjetër sepse nuk merr frymë siç duhet. Unë e kam një problem këtu. Po e kam nga dora e njeriut, nuk e kam nga natyra. Se ma kanë marrë një hundën në dorë, ma kanë marrë një hundën në dorë ca skulptor nga ata të hurit dhe litarit, edhe ma kanë bërë copash hundën. Edhe në frymëmarrje ke problem? Në pjesën këtej, po kam problem. Pjesën këtej është don ka një e shikoj, e shikoj deviacion, po. Deviacioni dhe nga dëmtimet krijohet shumë, shumë persona, jo, aksidente, probleme gjatë jetës. Mua ma morën në dorë skulptorët atë dhe në skulptor kështu me leva hekuri edhe gyp, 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 e kam dhe këtu mbrapa, edhe këtu, po të shoh, këtu. Po, janë, don, këto janë patina e kohës, don, skulpturat, edhe kur ju thyet në një hund, në një dorë nga koha, nuk është mirë që t'ja u zëvendësosh edhe t'i bësh me demek sikur janë të reja. Kështu mendoj unë. Jo çdo kush e meriton. Po kur pash që 500 hund i kishte ndruar vetëm ai personazhi atje, thash unë këtu u bë kanami. Është operacioni më i kërkuar. Hunda. Po, nga burrat. Edhe nga femrat, sa jo, të thuash femrat dhe burrat. Edhe nga burrat shumë, po. Unë aty, po burrat, burrat shumë. Po ç'a duan këta që? Edhe tek pjesa e mjekësisë estetike vlen për t'u përmendur, ne kemi arritur në një raport 50-50, po, meshkuj dhe femra i bëhen njësoj. Bëjnë edhe abdominoplastik, bëjnë dhe reduktim dhjami me kirurgji, meshkujt shumë, për heqjen e barkut për shembull ose lëkurën e tepërt kur dobësohen. Ato e bëjnë nga stresi i peshës dhe okay, atë se nuk ajo, po, besoj se e bëjnë për të jo, për të dhënë një lëvizje me bel rrugë. Ka. Që bëjnë dhe modelim, por më tepër është për pjesën e humbjes peshës. Po kështu nga ata që shikoni në televizor, që dalin në televizor, që bëjnë kështu ë ka, do kur ju shif ti ti i kupton kur i po. sheh besoj. Në shumicën e rasteve po. Edhe shumë edhe si si duket Shumica e personazheve publik, shumica, mos them të gjithë, janë të gjithë të prekur nga ana e mjekësisë estetike. Sot. Ua. Edhe ato që nuk e më vjen dhe pak inat për personat që nuk e pranojnë se s'ka asgjë të bësh diçka për veten tënde dhe inat me mua. Jo, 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 unë, jo me ju rastin konkret se ju jeni natyral. Jo, mor unë unë s'është puna unë. Unë ka shumë gjëra që s'i pranoj nga këto që ka sjell koha, po i solli koha thotë Fevziu, s'kemi çfarë i bëjmë tani. Uh, Domethënë mos ta fshefësh identitetin është ideja. Po jo, jo, dakord, në rregull, s'ka problem. Nuk ka problem. Dottore, è un po' complicata la vita. uh, va bene, vi ringrazio molto. Grazie. Ju falenderoj, ishte kënaqësi mund ta kishim vazhduar këtë muhabet në hundës, po mirë ta lëmë me kaq. Uh, në ndërkohë që përtej të gjitha këtyre uh, se kjo është bisedë e lirë dhe nuk kemi plan në bisedë, por uh, dua që të, të them në fund që Realisht është është fantastike ajo që bëni ju me njerëzit për sa i përket në në radhë të parë për sa i përket stërvitjeve fizike, pa diskutim të shoqëruara me me këshillat për të për t'u ushqyer si duhet, për të ruajtur shëndetin nga kërcënimet që vijnë duke u shtuar me moshën, dhe pastaj edhe për këto skulpturat që ju ofroni. Mirëmbajtjen. Mirëmbajtjen, po. Bukur është dhe kjo. Për ata që e pëlqejnë, unë nuk, nuk dua në asnjë mënyrë të them që meqë mua s'më pëlqen, mua te hunda e burrave më komplikohet pak ekuacioni, po Edhe mua. Por, a, edhe, edhe mua, por aty aty më komplikohet ekuacioni, po te pjesa tjetër është okay, kështu që ky është ky është destinacioni uh, i shumë kërkuar në fakt, edhe që ju sugjeroj që ta eksploroni, Ripiti, ky është publicitet falas. Këtu bëhet publicitet për gjithë njerëzit që janë të ftuar dhe që kanë një histori për të treguar, kur vijnë nga bota e sipërmarrjes, kur vijnë nga aventura që në fillim janë uh, absolutisht të pasigurta a do dalin me sukses apo jo, sepse njerëzit investojnë, pastaj dhe dhe Ripiti është një investim i nisur në një kohë që s'ishte s'ishte e sigurt që mund të shkonte me sukses, sepse siç e thanë edhe vajzat, interesi për shëndetin ka ardhur duke u rritur, nuk ka qenë dhe pa i hequr asgjë të gjitha palestrave të tjera që pa diskutim janë në Tiranë, janë në qytete të tjera, të gjithë bëjnë përpjekje dhe i mirëpres nëse duan të vijnë këtu të hakmerren me Ripitin, po unë ju them që Ripitin duke filluar nga palestra, kush e frekuenton e realisht admiron edhe në një farë mënyre Stela bashkë me bashkë me Ermalin janë përgjegjës sepse i bëjnë njerëzit të varur pastaj nga nga veglat atje dhe nga trajnerët e Ripitit. Ky ishte episodi, sezoni vazhdon, kaq për sot.